11 mars. Dy të vërteta pafundësisht të fuqishme dhe të dashura. Që shpall fundin që në fillim dhe shumë kohë më parë gjërat që ende nuk janë bërë, duke thënë, plani im do të realizohet dhe do të bëj gjithçka që më pëlqen. Isaia 46, 10. Fjala sovranitet nuk shfaqet në Bibël, ashtu sikurse edhe fjala trinitet. Ne e përdorim këtë fjalë për t'iu referuar kësaj të vërtete. Perëndia është në kontroll të plotë të botës, nga intrigat më të mëdha ndërkombëtare e deri te zogu më i vogël që bie në pyll. Ja si e thotë Bibla, Unë jam Perëndia dhe nuk ka asnjë tjetër. Plani im do të realizohet dhe do të bëj gjithçka që më pëlqen. Isaia 46, 9, 10. Ai vepron si të dojë me ushtrinë e qiellit dhe me banorët e dheut. Askush nuk mund t'ia ndalë dorën ose t'i thotë çfarë po bën. Danieli 4, 35. Kush pra mund ta ndryshojë? Atë që do, ai e bën. Kështu ai do të realizojë plotësisht atë që ka dekretuar kundër meje. Jobi 23, 13, 14. Por Perëndia ynë është në qiejt dhe bën tërë atë që i pëlqen. Psalmi 115, 3. Një nga arsyet pse kjo doktrinë është kaq e çmuar për besimtarët, është fakti që ne e dimë se dëshira e madhe e Perëndisë është të tregojë mëshirë dhe mirësi ndaj atyre që i besojnë atij. Efesianëve 2, 7, Psalmi 37, 3 deri në 7, Fjalët e Urta 29, 25. Sovraniteti i Perëndisë do të thotë se ky plan që ai ka për ne s'mund të pengohet, as të dështojë. Asgjë, absolutisht asgjë, nuk u ndodh atyre që e duan Perëndinë dhe që janë thirrur sipas qëllimit të tij, përveç asaj që shërben për të mirën tonë më të thellë, më të lartë dhe më të gjatë. Romakëve 8, 28, Psalmi 84, 11. Prandaj më pëlqen të them se mëshira dhe sovraniteti i Perëndisë janë shtyllat binjake të jetës sime. Ato janë shpresa e së ardhmes time, janë energjia e shërbimit tim, janë qendra e teologjisë time, janë lidhja e martesës time, janë ilaçi më i mirë për të gjitha sëmundjet e mia. Janë kura për të gjitha dekurajimet e mia. Kur momenti i vdekjes të vijë, qoftë herët apo vonë, këto dy të vërteta do të më rrinë pranë shtratit dhe me krahët e tyre pafundësisht të dashur e të fuqishëm, do të më ngrenë drejt Perëndisë.